Përshëndetje të lëshikues të ndëruar, jemi këtu në Gurmania Channel në emisionin Vegetarian, me mu Erodita Tatligjin. Për sot kemi vendosur të përgatisim një recetë shumë të lehtë dhe të shijshme. Do të jetë pure patatesh, mirë po do të jetë edhe karota, edhe disa erëza tjera të cilat unë i kam përgatitur për sot, për juve. Fillimisht, para emisionit i kemi përgatitur perimet, patatën e kemi zier, gjithashtu e kemi zier edhe karotën. Dy patate dhe një karotë. Tash, vazhdojmë me ndrydhjen e patates. E ndrydhim mirë, si formë puresh. Në ndërko, e kam zier edhe karotën, po ka qenë e kaluar në rende, për arsye se kur të ndrydhet, karota duhet të jetë homogene bashkë me patatën dhe duke mos ju hupur tekstura e saj. Kjo veç është gati, kalojmë me një herë karotën, përzije mirë. Vendosim magdanozin, e thot apo të freskët, mirë po duhet të jetë i grimcuar, në mënyrë që të jetë një laramanie në gjyrave. Mund të shikoni edhe vetë. Tash më jam bërë 3 në gjyra. Në ndërko, i shtojmë erëzat. Pak piper. Dhe një apo dy lukë shmand për me u lidh mirë masa. E gjitha kjo përbërës, këto përbërës, duhet të ju japet forma. E forma me e mirë. Unë për sot i kam zjedhur këto silikone me ngjyra, si që shini. Mirë po, nuk do të thot që duhet vetëm këtu, po nëse keni edhe forma tjera në shtëpia tjue, mund të i përdorni. Pa problem. Masa është gati. Përveç kohës së zirjes, kjo pjesa tjetër është shumë e letë edhe e shpejtë dhe nuk donë më të ketë përpunim diçka, pasi që mund të konsumohet me njëherë. Unë i kam zgjedhë këto të silikonit, me jep një formë. Vazhdojmë me pjesën tjetër. Mund të shihni ngjyrat të ndryshme. Po ashtu, të shihet fantastike që e kanë. Të gjitha këto mund t'i vendosim në një pjatë të rrafshët. Ja kështu. Dekorin mund të bëni çfarë të doni ju. Unë do e vendosin nga një lukë shmand, kësi forme, dhe do e kaloj me pak spesë të kuqe. Pra, mes të dashur,
Kjo ishte receta ime për sot, shpresoj të ju pëlqej, është fare e thjeshtë e lehtë dhe shumë e shijshme. Deri në edicionin e radhës, mirëmbëçi, nga unë Rodita.